Helier. Da, haide, Matt. Cu ena. Ah. Ja, când am zis pe punu baustela. Po. Sorry, ustele la una. Mia, poișin. O dașcă me punu la baustel. Jo, jo, Matt, nu kem tu punu, po qysh far lagje. Vezi, qysh far lagje, e ki super lagje të mirë, qyta. Jete po ajo. Ah, lagje e bukur. Cu ena, Matt? Jena në Çaglavic. Ah, Çaglavic, kitë lagje premiera, që shtu i maru dhe shpia të bukra. Po. Haide, Matt, une kena, une meti, e kena një shpi. E kena një shpi me shi qëtu, një super shpi të bukur. Kini me marrë me qelë sa ndorë, maksimumi mund shumë 7 orë. Ki me hi me familje, mrena mu vendus. Kena një shpi 352 metra katrorë në metin Çaglavic në Lagjen Premiera, ku jenë tu marru shpijat me standarde europiane, me cilësi dhe kualitet të lartë të ndërtimit. Shpija është me 4 ori trullë, do më thonë, pëse dhe në 4 ori tru, 352 metra katror, me të tash kam një mranda edhe me fokusu gjitha se sa dhoma ka, kati par dhe kati dyt, një projekt gigant, një projekt me standarde thash europiane dhe cici njatë kvalitative. Me gjitha standardet, qka i nevojitet një shpis për një tes, të bukur e kemi një shpi. 352 metra katror me 4 ori tru, Çaglavic në Lagjen Premiera. Me që kjo është pjesa e salonit. Kjo, po, këtu po mu shumë në gjerë dhe e në tërë, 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 në normal, e. E, këtu tash, po është në pjesë e për rrumit, që në mirë, në mund ka dhe posë dhe gjelë brimet. Tëtë, gjitha kushtet për një lagje, funksionale për një lagje super, super, superiore. Shkojmë pak në podrëm, në vjetë? Po, shkojmë në podrëm, në vjetë. Se i shkoj gjaj malë. Se hapsirë të mjaftën shumë. Tash, këtu të një pjesë të depo, me lonë këtu një qka. Qëtë është një banja? Këtu një banja. Këtu prapë, edhe më nështë në shumë të dhurë mos e depo. Kjo është ka lëdoj me lonë, se shpajzë. Shpajzë, pjesë të tërë, një lonë. Do të të meti, shpija i po, 352 metra katror me 4 ori o bërë. Qmimin, ma themi, e diskutojmë, e flasëm, vini, e bleni. Edhe, la pof që hajnin, hajde ka pe ofertën, sa është u maru, se kur të kryet me qelë sa ndurë. Kur përfundon kjo i lirë? Meti, kjo përfundon 7 orë të viti 2024, që stash? Po, dhe me thonë, okay. Vi me qelë sa ndurë, e bleni. Ta shumë në kryet me botin e dytë. Me gjithmonë kur ka ndryqim në dhoma, shpi, në gjitha më, atër është edhe ajre të qëshirë shumë i knasë shumë me në rejtjesë. Hajde me ti, njohar për e dhomare, tjetra pjesë e dhomare, pjesë edhe një dhoma të jemet. Këtë është një banjo. Banjo. Majtë kulmi. Kulmi, po. Edhe që kjo një dhomë të. Kjo është Lagja. Jemi në Çaglavicun e meti, në Lagjen Premiera, e kemi një shpi 352 metra katror me 4 ori. Çmimin e diskutojmë telefon, mujna me marrë kompenzim dhe një vetur, tjerat cash, pare. 045-209-202, 043-808-848. Lagja Premiera me një shpi këtu një pret. Hajde, pleje, kape, ofertën!